هم فالي غريمة تونة تفانور تشوشن فر الله ذو الجلال اذا صلاة تسلامة تونة تشون تشوشن بمتى زيد لنا نيرزيمت محمد عليه السلام فاميل نتي تباستر شوت نتي تندرشن لن بشيطة تاتشن ديكون روغة نتي ديرة نتي تنة جيمت لذل موترا يمي سدن جمان پار تكتي ويتي 2023 pra vitin ndryshoi viti 2022 na mbet mrapa ai vit pra ndroi edhe erdhëm edhe hyrëm në vitin 2023 jemi dëshmitar që vitet vazhdimisht po ndrojnë vazhdimisht po ndryshojnë po padyshim se edhe gjithçka që neve na rrethon është në ndryshim e sipër edhe atë ndryshim të pandalur edhe viti dhe ti nuk e di a kemi ndryshu a jemi duke ndryshu apo a kemi zirë që të ndryshojnë sepse në fakt po edhe unë dhe ti kemi ndryshu dhe jemi duke ndryshu as unë dhe ti as kjo fizionomi që kemi ne për momentin nuk ka qenë para një ore e mos tëmë apo mos flasë para te se si ka qenë dje e si ka qenë para një viti e para 5 viteve por ja se neve na duhet pak më shumë kohë për me pa ndryshimin në veten tonë edhe në trupin tonë. E mos tas kur fjala edhe e gjithë shkafit që neve na rrethon. Asgjë në vasion apo në gjithësi nuk qëndron me një fjalë në vend. Asgjë nuk qëndron në pikë, por gjithçka është në rrjedhje e sipër, gjithçka është në ndryshim e sipër. Prandaj viti i ri më shkurt pra viti kalun ndryshoj edhe hymë në këtë vit. Edhe ishda është që vërtet në gjdo fund viti edhe fillin viti, se cilin nga ne pra me meditu edhe me u preokupu me atë se qa është roli yn me kalimin e një kohë edhe prezentimin të një kohë tjetër. Qka është pra roli yn edhe qka është mision yn përgjithsia jon, kura fjala e asaj që vërtet me pësu ndryshim pra në aspektin e kuptimit ton, në aspektin e meditimit ton, në aspektin e moralit e karakterit ton, edhe në aspektin e arritjeve tona në të njëjtën kohë. Janë gjëra këto cilat, në fakt, thash se shumë gjëra që neve në rrethojnë edhe trupi jonë, edhe fizionomia jonë, edhe gjithë kanë ne, është duke ndryshu. Por kura fjallat e ajo që të ndryshojmë ne në aspektin e karakterit, në aspektin e moralit, në aspektin e arritjeve, këto jenë gjëra cilat, me gjate e paskan aspektin e dëshires apo mos dëshires tonë. E nulzimu kumuha wa entum leha karihun, a do t'ju detyrojmë te, për deri sa ju e urreni. Nëse ju e urreni ndryshimin pozitiv, nëse ju nuk e dëshironi ndryshimin pozitiv, nëse ju nuk vëni plane për të ndryshu, nëse ju nuk keni projekte konkrete për të ndryshu veten, për të ndryshu të armën e juj, për të ndryshu të arritjet e juja, atër është qashtje që po do të ndryshojmë, por do të ndryshojmë në onën e kundërt, e që ajo është prezente dhe jemi duke e po për çdo ditë. Edhe të individet, edhe të familjet, edhe të shoqëria e cila të në edin vërtet se qka është duke ndodhë, gjithandej globit, po edhe tek ne, edhe realitetet tona, a për cilat vazhdimisht flasim do shta në përmesdhisë ndryshme, edhe kur ulemi, tëm flasim se nuk është gjendja mirë, se vërtet a korupcioni po shtohet, se gjithë që është janohet e aspektit a moralitetit e probleme sot dushë dhe kur fillojnë a me numru, janë vërtet të pa numër ta, por, krejtë këtu a thu pëse ndodhin, Allahu Gjereshan për në njëftën, dhali ke bi enë Allahe lem njeku mu gajjire njëmeten en ameha ala kaumit hatta ju gajjiru ma bi enë fuzin. Këtë të është se Allahu nuk ju andryshon, nuk ju largon një nimet, një dhunti, një poplit saktu, një individi, një familje, një shëshrije, nuk ju largon një nimetin, dhuntin që ju ka mundësu Allahu, për deri sa ata mos të ndryshojnë veten, e që në këtë rast, pra është fjala për ndryshimin negativë. Allahu një bereqet që ne e ka qurë. Allahu një nimet, një dhunti që ne e ka dërzu, ne e ka dhonë në dispozicion dhe në përdërit doni. Nuk ne i largon, nuk ne i hek. Nuk është interesu në Allahu me ne e dhonë dhe me ne e marë. Jo, nuk ne e bën këte. Kështu për nga garanton Kur'an, edhe kështu nga garanton historia kushtë do që lezën pak. Për kundra zi,
Kul la in shakartum la azidannakum. Thuaj o ti, përkundas i thot o Muhammed, se çka, nëse ju jeni falenderus, unë përkundas, unë do të ashtoj, do të arriti bereqetin, do të arriti mirësitë, mundite, çështën e progresit, përparimit, aspektin e bollokut, e mirëqenjes, jo fukarallëkun, jo shtimin e telasheve, probleme, gjara se këtu. Këto jënë problemi duarve tu. Bima kesebet e idikum, kjo po thot, Allah po ndodhë, për shka këta asoj, shfar kanë bërë, duar dhe juja. Për shka këta asoj, shka keni bërë ju nga mëkatët, nga lëshimet, nga gabimet e gjera këtu, këto jënë ato cilat, na i shkaktojnë këto probleme për cilat për gjithë dit nga po flasim, a për ndryshe, ajo shka është dhunti, ajo shka është nimet, ajo shka është progres, ajo shka është nimet, çështjet mirësive, gjana sen, ato nuk mujnë me nadalë për i dore, dhe nësa na mos t'i shkelpojmë ato. Nuk në dalin, Allah s'na e merët nga dora. Ate shka ne ka dalin, Allah është bujarë. Edhe nuk ka kush ma bujarë, si që dim. Edhe ka mjaftë. Oshtë i gjithë pasur. Pra ndaj, nuk në lërë, por që është e largimi tyre, për ate edhe, jo rasisht duke e pas parasysh këto aspekte, edhe këtë ndryshim, i cili pra qenë ka i pandodur, në fakt, gjithë shka pra ka ka ndryshim e sipër. Vetëm se mbaret, a është duke ndryshu e dhe ban, a është duke ndru në aspektin negativ apo pozitiv. Këte kemi ndorë nga kura fjala e aspektin dhe shoqëror, aspektin të angazhimit tonë. Për atë, sa herë kemi përmenë dhe përpara, me një rast në kohën e Omerit radiallahu anhu, kur ka qenë kalifi muslimanëve, e dini ka ndorë një dridhje e tokës në Medine. Është dridhje toka, edhe Omerit radiallahu anhu, kër e shetë këtë fenomen, habitet edhe dridhjet edhe vetë, edhe të merohet, edhe ju del gjematit edhe ju fletën, vallahi, thëtë, kjo që ka ndodhë, thëtë, nuk ka mundësi, thëtë, nuk ka ndodhë, post për shkak të asaj, që ne e manë shkurt pra, e kemi bërë nga ramja, nga lëshimet, nga përgabimet, nga mëkate, për dyshe, s'kishme në ndodhë kjo, thëtë, por edhe një herë, nëse në ndodhë, thëtë, une për ju garantoj se len u sa kile kum fiha, nuk do të banoj në mën mesin e ju, mën mjohën Medinën, do të rëshoj Medinën, e Edina kush është Medinëja. Thët nëse edhe një hendohë dridhja e tokës me dine, e që ajo s'ko me ndohë rastësisht, po ko me po, është normal që na nuk po hymë në aspektin e fenomenologjise, në aspektin dohë të shtetës të tokën, në rrëse këtu, por janë gjëra këtë cilat, pra të parë tonë, i kanë ndërlidh edhe aspektin e karakterit tyre, aspektin e dhe takvallukut e tyre, e ramjes, e gjynohet, e kështu me radhë, e cilat po pa dyshim se e kanë pra aspektin e efektetve, e ndikimit në jetën ton individuale, familjale, shëshërore, e kështu me radhë. Pra, kre këto janë gjitha cilat neve në frasin që shpo ndryshojnë vitet, apo që shpo ndryshojnë vitet, me ndruhe dhe na. Po jo me ndru vetëm në aspektin e fizionomisë, e lkurës tonë që po, nuk e kemi lkurën në njëjë qëfar e kemi pas para do viteve, apo para do ditve, si shtashën në fillim. Por është fjala për ndryshimin tjetër, cilin e kemi ne në dispozicion, cilin ne kemi ndorë e që kemi mundësi një adon kahje. Mi adon kahje në ndryshimit pozitiv, ndryshimit dhe hëtë, i cili ka me qenë në favor tonë, ka me qenë në favor të adhejë tonë, ka me qenë në favor të gjeneratave treja, ka me qenë ajë që vërtet do të mburën edhe të armit, jo vetëm kjo kohë, apo vetëm kjo gjeneratë. Këte kemi ndorë dhe këte mundemi me bërë, sepse këtë din, jo rasisht ka orë për me ndryshu njerëzimin barë, këtë din ka orë që vërtet njerëzit e haruar me i registru edhe mi bërë, pa harushu edhe mi bërë, ata të cilët do të përmenden me shekuj e me mileniume. Njerëzit të cilët kanë qenë të haruar nga historia, i ka bërë që vërtet për njerëzve që jënë ndalu me aspektin e ramjes, që jënë ndalu me aspektin e banditizmit me qujtë. Ka orë këtë din me e bërë një Omer, që është njohët për dhunë, që është njohët për aspektet të dhunës e vrashtis e gjera këtë cilat vërtet flasin për një ignorancë dhe gjahilje të randë. Në këtë gjahilje ka gjithë Islami Omerin radiallahu anhu. Po këtë Omer, shahadeti ti, Islami ti e ka bërë që ajë sëtë mu rejtu edhe sëtë me qenë mesin e udhëhecve më të përmendur sëtë në historitë të njerëzimit. Për drejtësinë e ti, për aspektin e asaj se çfarë ka bërë pra në kohën e ti. Ky ka qenë Islami që kësi revolucioni, kësi ndryshimi ka bërë në gjoksat edhe në kokat edhe në mendjet e aty në njerëzve. Islami jur, apo e bërë këte në ne? Ne që kemi linë si musliman e që është fatë me një njërë apo tjetër, që kemi fatin që e kemi pasë edhe babë e babë gjush e kështu në radhë, edhe kemi linë si musliman, kjo është fatë. Por njëjtën kohë për disa po më duket edhe nuk po është edhe këtë fakt.
sepse ai ai ka marrë çështjet e vazhdimësisë, ha përkatësisë vetë islamit vetëm si një lloj adeti, si një lloj pra rutine. E që na duhet mos me harru kur, e kam thonë edhe përpara. Ne çdo musliman e muslimane, nëse Allah ne ka dhënë ha mundësi që me pas një ymer mesatar, nëse ai edhe është 23 vjet, e mos tas për 50-60 vjet. Nëse ne që kemi bërë si ymri, nuk e kemi përjetu një ditë caktu në momentin kur do kalojmë prej islamit ha, të trashigun në islamin e zero, atër ne se kemi kuptu kur islamit. Nëse nuk e përjetojnë a momentin e kalimit nga islami i trashigun në islamin e zero, na si musliman, jo ata që se ne ende fari musliman, po flasë për ne, nëse nuk e kemi përjetu këtë moment me kalu prej islamit e trashigun, në islam të zjedhë, kur s'kemi ditë na se jemi musliman, as kur s'kemi njoftë islamin. Duhet me ditë që çdo musliman e muslimane duhet me përjetu këtë moment. E ai njeri që pra, e pëse një këshin kësi ndryshimi, nuk ishi qënë dhe nuk i njëmëron, veç që vetëm vitet, 2020, 2021, 2022, tash 2023, po ato po, ato po ndryshojnë, ato po ndrojnë, pe vitin në vetë, dhe s'ndalen ato. Po unë edhe tja po ndryshojnë. Unë edhe ti a kalun në islamin e zgjedhur. Në momentin që dhe nila e prijetojnë në islamin e zgjedhur, atër kënë me qenë ata cilët, po nuk do të lejon me qenë qëfar e këni qenë. A, në sërzdim do të pysim. Me një rast, dërsa e këni mëzhu është hadith në sahin e Buhariu. Hynë njëri dhe hëtë në gjamirë për jamirë sëmë, pasi që hynë dhe për jamirë islam. Edhe e fali namazin, edhe ju afru për jamirë sëmë, për jamirë sëmë, aleikum ja Rasulullah. Për jamë sëmë pjakëtën e fatu, alikum, salam, rahmatullah. Edhe për i thotë, fërgjë, fa inë në kelem të salli. Thotë theu edhe falu, se thotë ti nuk u fale. A i po habitet. Për jamë sëmë këtë thotë, këtheu edhe falu, atë se nuk u fale. Këthehet a i dhe prap fale. E kry namazin vjen prap. E salam, alikum, ja Rasulullah. Edhe për jamë sëmë pjakëtën e fatu, alikum, salam, rahmatullah. Wa barakatu. Thotë theu prap, thotë edhe falu, se nuk u fale. Habitet, këthe, tri herë i ndodhë kjo. Tri herë e këthen për janë njësot për ta falë namazin, edhe për i thëtë se ti nuk u fale. Edhe e pohet, tretën herë, për tja Resulullah, kjo është, thëtë unë nuk di, thëtë ti, nuk di ma ndrysh, nuk di ndryshe, pra ndaj thëtë, po të këtë rast, nuk është taj që na, me më kreku ose gjerë, po thëtë, fa alim një ja Resul, mësëm ja Resulullah, tregon. Edhe për jam sama të remësën edhe i tregon, thëtë se, vërtet qashtën e namazin kur ta falësh, thot, do të që vërtet mja dhonë hapën, thot, qashtën se qëndrimit kam, qashtën se rukus, qashtën se sejgjës, a, deri sa hata të të me in, deri sa ma shkur pra të qetsohesh në ruku, deri sa qetsohesh në sejgjë, deri sa qetsohesh në terjat në ndaje, deri sa qetsohesh, me njështë, deri sa të ndish, deri sa të përjetosh, deri sa të dish që jenë namaz e ju nga, duke nga, ta falë namazin dhe edhe tikë. Këthehu dhe falu se ti nuk u fale, islami nuk është ka dojnë. Neve, a, nëse vërtet një dhurat caktune që ja ofrojnë njëri tjetërit, qëtë dashën e tonë, familjarë, e mos kasë për ma largë e sen, sa mundohemi me e zbukuru, sa mundohemi me e rrgullu, sa mundohemi a, edhe në njërin ma gjentile, a, një ofruë dhe tjetërit. E në namazin tonë që e bëjmë, a, do si do pëminojnë a mja dërzu Allahu Gjereshanu, edhe po minojnë a me ne pranu? Jo, lojëzër, jo, motra, duhet me ditë pra që shka, duhet me e gjithë qysh me avancuë në aspektin e sjeljes tonë, karakterit tonë, në aspektin e ibadetit tonë. Nuk ka njeri ma të keshë, ka thonë për nga me mësamë, nuk ka hajnë ma të keshë nga njerëzit, se sa hajni i namazit të vetë. Pas ka hajnë të namazit, që shtu ka thonë për nga me mësamë, ka hajnë që e vjetë namazit. E dhe ka thonë që, kush është fjala? Për këto fjala, se çengën ata hajnat namazit, ka thonë çaj që vërtet pra, nuk e plotson rukun e ti. Nuk e plotson, nuk e hap hakun sejgjës së ti. Prasha, bërë qu, veç sigur të duke mbjerë kokra dohet, a, gjeri e kështu me rohë. Janë gjera këtë të cilat jo. Një gjithë të tim, as nasë në pranojna, e si po dojna që Allah gjithë shanë më në e pranojnë. I badetin me bërë, dhe si do, edhe me thonë që Allah në e pranojnë. Jo, është e u dhe si shka, pra, muslimani si musliman. A, do mos do shmërisht duhet që ta ndryshon veten edhe ta din se vërtet. Duhet jo vesh në aspektin e vitit në vit. Po neve din
Atë porosi që shpesh ja kujtej vetit edhe juve. Meniste ua ja umahu, fëhua magbun. Kujt i barazohen dy dit, ka thonë pejgamberi sëmë, është në humbje. Ati që i barazohen dy dit, është në humbje. Jo dy vite, jo 12 vite. Po ati që i barazohen dy dit, po edhe në këtë rast, pejgamberi sëmë është të folë për ate i cili është me vepra të mira. Me vepra, inshallah, pranunet e Allahu Xhëlaluhu. Po çka? Me gjate, po qëndron pikë. Nuk pe avanson pro jetën e ti, nuk pe avanson ibadetin e ti, nuk pe avanson namazin e ti, nuk pe avanson agjerimin e ti, nuk pe avanson leximin e ti, nuk pe avanson profesionin që është duke punu. Për shka porin pikë, kam kry një herë fakultetin dhe shka. Edhe më mburë ma so viteve, kam has njeri për fatë keshë, shembul banan, po i cili shka thëtë, pese kam kry fakultetin, asë një liber se kam lezu jetën. Pese kam kry fakultetin, s'kam lezu asë një liber. Edhe shka, si mburje, thët, apë, jo mu të rëpru, s'po këpilin e hesht, po shka dhe tregon, edhe thët, se, mburë, e i këtili do me tregu për islam, i këtili do me tregu se, prandaj, shka, jo rasisht, pejgamesën për nejtë regretin, e që në këtë rast, nuk ka fjala edhe kjo që, prej ditës në ditëna, vetën me ishtuë, numrin e rekateve, numrin e veprave të mira, numrin e banjësisë e gjera këtu. Të në këto, me një mjëra për tjetër, mund të jenë, por është fjala me eshtu aspektin e kualitetit, jo vetëm kvantitet, jo vetëm qashtë e rutine. Duhet me dalë muslimani zguzën me qenë njeri rutinor, nuk guzën me qenë adegji sa herë e përserisin. Muslimani pra duhet me qenë aj që, pra, a prej ditës në ditë kalon, prej gjenës në gjenë, le tërë këbun në tabak, kanë anë tabak, pe Allah o Gjeshan po thotë që ne do t'ju bëjmë që ju të kaloni prej gjenës në gjenë. Ha? Do të lundroni pra me jetë, jeta është lundrim, vazhdimisht nuk keni me mujtë me shëndrim, nuk qëndrohet në pikë, nuk qëndrohet në një gjendje. El wukuf, el beka, el hal, muhal, kanë thonë, da, djetartë edhe ata logicientët arabë kanë thonë se qëndrimi në gjendjen, në cilën je, edhe me ekster, është pa mundur, nuk mund është me qëndruhet jetë në gjendje. Qëndruhet jetë tjetër, ka hecë, gjithë shkoti ka hecë, sa ujë ka kalu. Pra dhe edhe ti duhet që të shysh që qka edhe jetën ko me vedije, me dalë ditën tjetër, me vedije, me kalu prej kohës në kohë, prej gjendjes në gjendje, edhe gjithmonë duke e planifiku, duke pas projekte konkrete, edhe duke e ditë që qka duke shku të avancu vetën. Sëpse po, i ri u si i ri, e din që po, ka e lamin, e ka, po qka, nuk e ka ndështë a urcin, e qka prej ditës në ditë, prej vitin në vitë, prej datë, duhet me shku duke e avancu pro aspektin e formimit të vetë, edukimit vetë, profesionit të ti, duke avancu në aspektin e thelsis, e jo vetën duke qëndru në vend, në të gjitha aspektet e jetës. Islami jo në ka orë për me në dërë, leqë, vërtet, njerës, së cilët nuk qëndrojnë në pikë, nuk jetojnë në të kaluarën, por gjithmon e jetojnë të armën. E armëja e vërtet, nuk është vetëm kjo ma djejë. Dhe që ka të bënë në 23 vite, po qka, si shtemi thonë edhe gjumane e kalune, është e udhës që vërtet, pra me qenë qaqë dhe alpams, edhe qaqë mashtur pra, projektus edhe planifikus që vërtet, me planifikus të ardhën tonë që është e ardhëja e vërtet, e që e dinë se vërtet, është ajo që është që ka të bënë në ahiretit. Inshallah, Allah Gjeleshan në bënë pra që vërtet, ne me ndryshu me vedije, me i pri pra edhe me javon kohje ndryshimit tonë pozitiv, e mos me lanë vetën, vetëm me në ndryshu realitetet e cilat po në ndryshojnë të kundër tënë. Tënë jena duke e pasi që a është duke ndohë, duke heshtë, duke mos qenë akter të ndryshimit. Jeni ata cilat po i shohën, fmitë tonë po në ndryshojnë tjetër kush, generata tona po në ndryshojnë tjetër kush, realitetin tonë po në ndryshojnë tjetër kush, vendin tonë, armën e adhleu tonë po në ndryshojnë tjetër kush, gjithë kush tjetër po me ndonë për ndryshimin tonë, vetëm ne, për vetën tonë, nuk e di a jemi duke ndryshu. E kulu ka u lihada, wa astaghfirullah li wa lakum, fa astaghfiruhu, inna hu samiru.